Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Pini ujë me limon çdo ditë dhe do të ngeleni pa fjalë nga ajo që do t'ju ndodh. A i dini se pirja ujë me limon çdo ditë ka shumë përfitime shëndetësore sipas ekspertëve. Aj shumë sa ndoshta mund të ndiheni vazhdimisht në formën tuaj më të mirë në rehashtse përfshini këtë frut në ujin tuaj çdo mëngjes. Të gjitha shkaktarët e plakjes mund të ndikohen gjithashtu edhe nga zakonet tuaja. Nëse doni që këto produkte të ndihmojnë në shëndetin tuaj, mund të zgjidhni limonin si një çështje mjaft të mirë për të ndihmuar në këtë fazë. Fal dozën të madhe të vitaminës C. Uji me limon ndihmon në riparimin e qelizave të dëmtuara të lëkurës dhe redukton gjithashtu edhe njollat, sidomos ato më të thella, rrudhat dhe linjat e imta, të cilat nëse lihen pa u trajtuar për një kohë të gjatë, mund të ndikojnë posaçërisht në dukjen tuaj. Uji me limon ndihmon në ruajtjen e shëndetit të flokëve. Vetitë e mira të limonit gjithashtu forcojnë rrënjën e flokut duke rritur edhe flokët e rinj. Gjithashtu është një produkt natyral shumë i mirë i cili ndikon drejt për së drejti edhe në përfitime të mira të shëndetit tuaj. Nëse keni probleme me mishrat e dhëmbëve, mund të përdorni ujin me limon në formë gargare për të reduktuar këtë problematik dhe për të sjellë benefitet e duhura. Uji me limon është një nga produktet më të mira që mund të shtohet në dietën tuaj. Me siguri e keni ditur se uji me limon është një hidratues shumë i mirë. Uji me limon është pija më e mirë për hidratim. Për disa njerëz që nuk e pëlqejnë ujin shqetësor, shtimi i limonit rrit shijen e tij, gjë që mund t'ju ndihmojë që të pini gjithashtu edhe më shumë dhe të merrni përfitime unike për një mbrojtje më të mirë të organizmit tuaj. Uji me limon është i pasur me vitaminën C. Agrumet si limoni kanë në vitaminën C, një antioksidant kryesor që ndihmon në mbrojtjen e qelizave nga dëmtimi i radikaleve të lira. Andaj, ky frut mund t'jetë një produkt shumë i mirë i dietës suaj që mund të shtohet me do e mos në të. Limoni nuk kryeson listën e agrumeve me shumë vitaminë C, por lëngu i tij siguron 18.6 mg vitaminë C. Sasia e rekomanduar ditore për të rriturit është 65 deri në 90 mg. Uji me limon është një ndihmë shumë e mirë edhe kundër problemeve të peshës trupore. Ullëntimet kanë treguar se antioksidantët polifenole që gjendet te limoni zvogëlojnë ndjeshëm shtimin e peshës. Megjithatë është e rëndësishme që të merreni edhe me aktivitete fizike në mënyrë që të keni një reduktim më të mirë të peshës suaj trupore dhe të lehtësoni gjithashtu edhe komplikacione të tjera që i kanosen shëndetit. Uji me limon është një produkt shumë i mirë për shëndetin e lëkurës suaj. Vitamina C tek limoni ndihmon në zvogëlimin e rrudhave të lëkurës të paksoj lëkurën e thatë dhe plakjen nga dëmtimet të diellit. Se si uji përmirëson lëkurën është diskutueshme, por një gjë është e sigurt. Nëse lëkura humbet hidratimin, ajo bëhet e thatë dhe e prirur për rrudha. Një studim laboratorik i vitit 2016 ka treguar se uji me limon mund të ndihmojë në parandalimin e zhvillimit të rrudhave në lëkurë. Tretja juaj gjithashtu do të përmirësohet me përfshirjen e ujit me limon në dietën tuaj. Disa njerëz që pinë ujë me limon si një laksativ ditor në mëngjes kanë ndihmuar veten e tyre kundër problemeve të kapslëkut. Pirja e ujit të ngrohtë me limon çdo mëngjes nxit zgjerimin e zorëve tuaja dhe lehtëson gjithashtu edhe problemet e tretjes së saj. Frymëmarrja juaj do të përmirësohet me përfshirjen e ujit me limon në të. Uji me limon do të shmangë erën e keqe të gojës pas ngrënjes. Limoni mendohet se stimulon përshtymën dhe uji ndihmon gjithashtu edhe në parandalimin e problemeve të tjera të trupit tuaj. Sigurohuni që ta keni pjesë prezente të dietës suaj. Uji me limon gjithashtu është një zgjidhje shumë e mirë edhe kundër problemit të gurëve në veshka. Andaj nëse doni të përfitoni në këtë aspekt, përfshirja e ujit me limon në dietën tuaj është çelësi një imuniteti më të fortë dhe një organizmi më të shëndetshëm. Uji me limon është gjithashtu i sigurt për të konsumuar, por është rëndësishme të mos teprohet, dhe benefitet që do të merrni prej tij do të jenë të larta edhe në mbrojtje të organizmit. Andaj nëse doni dhe preferoni të keni një organizëm më të fortë, përfshijeni këtë ujë në dietën tuaj. Është një zgjidhje shumë e mirë për të rritur edhe funksionet bazë të trupit dhe për të përmirësuar shëndetin tuaj të përgjithshëm.
Pirja e ujit me limon çdo mëngjes është një rregull që mund të përfitoni shumë prej tij dhe të ndihmoni gjithashtu edhe organizmin. Në fakt, janë miliona njerëz në të gjithë botën që nisin ditën e tyre duke konsumuar ujë me limon. Uji me limon është një produkt shumë i pasur me vitamina dhe minerale, të cilat ndihmojnë në drejtpërdrejtjeve në aktivitetet tuaja trupore, duke siguruar kështu një mbrojtje më të mirë dhe efekte më të mira mbrojtëse. Uji me limon është i mirë kundër të ftohorës dhe gripit. Vitamina C që gjendet te limoni ndihmon në forcimin e sistemit tuaj imunitar dhe trajton kështu edhe problemet tuaja të kapslëkut, duke siguruar një mbrojtje më të mirë të shëndetit tuaj të përgjithshëm. Andaj ekspertët sugjerojnë përdorimin e ujit me limon si një zgjidhje mjaft të mirë edhe në rastin e problemeve të ftohjes. Uji me limon është një produkt shumë i mirë edhe kundër inflamacionit. Ai rekomandohet nga ekspertët kundër disa llojeve të inflamacionit dhe luan një rol kyç kundër problemeve kronike. Gjithashtu është një produkt shumë i mirë kundër dhimbjeve të kyçeve. Limoni redukton edhe simptomat e artritit dhe dhimbjeve të kyçeve. Është një produkt shumë i mirë që mund të shtohet në dietën tuaj për shkak të benefiteve që ai ofron. Shtimi i ujit me limon në dietën tuaj është të çelë si një imuniteti më të fortë dhe një organizmi më të shëndetshëm. Andaj sigurohuni që ta keni pjesë prezente të dietave tuaja. Ai është i mirë gjithashtu edhe për forcimin e sistemit tuaj imunitar. Uji me limon është jashtëzakonisht i mirë dhe i shëndetshëm në forcimin e sistemit imunitar dhe në luftimin e bakterieve të dëmshme që dëmtojnë atë. Uji me limon është një produkt natyral i mirë kundër problemit të gurëve në veshka. Përmbajtja e lartë e kaliumit të limoni rrit nivelin e citratit të urinës dhe parandalon formimin e gurit në veshka, citojnë ekspertët e Brightside. Uji me limon është një produkt shumë i mirë edhe kundër problemit të akneve. Kjo pije e dobishme rregullon nivelin e pH-in në lëkur, parandalon shfaqjen e akneve ose puçrave dhe ndihmon gjithashtu edhe në detoksifikimin e lëkurës. Ai është i mirë kundër dhimbjeve muskujve pas aktivitetit fizik. Konsumi ujit me limon qetson muskujt dhe zbutë dhimbjet e shkaktuara nga inflamacioni gjatë aktiviteteve fizike. Andaj është një produkt shumë i mirë që ndihmon edhe për rënjen nga pesha. Uji me limon është i pasur me ushqyes përfshir fibra të cilat përmirësojnë nutretjen dhe mbështesin me shumë gjasa edhe sistemin tuaj të angazhohet në tretjen e yndyrnave të dëmshme. Përfshirja e këtij produkti në dietën tuaj është çelësi drejt një imuniteti më të fortë dhe një mbrojtje organizmi më të shëndetshëm. Është i mirë kundër çrregullimeve të fshikëzës. Pini një gotë me ujë me limon çdo mëngjes për të përfituar vlerat e tij unike dhe për të ndihmuar gjithashtu edhe në rastin e komplikacioneve të ndryshme shëndetësore. Përfshirja e këtij produkti në dietën tuaj është një nga produktet më të mira që mund të ndihmojë drejtpërdrejt imunitetin tuaj dhe jo vetëm. Mund të ndihmojë gjithashtu edhe për të pasur thonjë më të shëndetshëm. Kjo pije do të ndihmojë që të keni thonjë më të fortë pasi parandalon edhe thyerjen e tyre. E redukton helmimin nga ushqimi. Rreziku që na kanoset nga ushqimet është gjithmonë në rritje, edhe ne kur jemi në udhëtime mund të dëmtojmë shëndetin tonë më shumë. Në këto raste ekspertët këshillojnë përdorimin e ujit me limon si një zgjidhje mjaft të mirë në mbrojtje të organizmit dhe jo vetëm. Gjithashtu, urthi dhe reflukset gastroezofageale mund të jenë të ndikuara nga ushqyerja e keqe. Nëse vuani nga reflukset gastroezofageale mund të pini ujë me limon çdo ditë. Problemet e brendshme të organizmit mund të reduktohen nëse përfshini ujin me limon në të. Çrregullimi i indeve të buta shoqërohet me shumë simptoma derisa disa të cilat mund të çojnë në lodhje të vazhdueshme dhe probleme të rënjes së energjisë. Pirja e ujit me limon në këto raste është çelësi drejt një imuniteti më të fortë për të qenë më energjik dhe më pak të lodhur. Vëmendje. Informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë të mos zëvendësoj në këshillën nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë në të gjitha përdorimet të mundshme, masat paraprake ndërveprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tuaj.